Në fakt, kanë qënë të shumë të postime gjatë ditës së djeshme në profilin zyrtar në Twitter të dërguarit special të bashkimit Europian Miroslav Lajçak për dialogun Kosovë-Serbi, pikërisht për takime që ka realizuar gjatë ditës së djeshme në Prishtin. A i ka thënë që në ditën e parë, në takimin e parë, është takuar pikërisht me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi dhe në këtë postime a i shkruan që është një mundësi e mirë pritur për një diskutim të holësishëm në lidhje me pritshmëritë dhe modalitetet për të rifiluar me shpejtësi dialogun e lehtësuar nga bashkimi Europian mes Kosovës dhe Serbisë. Në Twitter ka reaguar gjithashtu edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi duke thënë që bashkimi Europian duhet të japë liberalizimin e vizave me njëherë qytetarëve të Kosovës. Procesi i dialogut ka kuptim vetëm nëse përmbyllet me njohje të ndërsjellë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Por gjithashtu në Twitter ka pasuruar edhe takimin me kryeparlamentaren Vjosa Osmani, Miroslav Lajçak, duke thënë që diskutuan për rrugën drejt një rifillimi të shpejtë të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Miroslav Lajçak ka takuar gjithashtu edhe kryeministrin e ri të Kosovës, Abdulla Hoti, duke falendëruar atë për këtë takim të menjëhershëm sapo ka marrë detyrën tashmë. Ne folëm për hapat e ardhshëm për inisjen e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Mezi pres, bashkëpunimin ton të ngusht shkruan në këtë postim i dërguari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi. Gjithashtu edhe kryeministri i ri Kosovës Abdulla Hoti ka reaguar për takimet që ka pasur me të dërguarin special të Bashkimit Evropian, duke thënë që dialogu me Beogradin i iniciuar në vitin 2011, tashmë është zgjatur dhe ka ardhur koha që këti procesi ti mundësohet një epilog. Dhe si pas ti, një epilog i sukseshëm do të thot një proces që harmonizon marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbis duke konkluduar në njohje të ndërsjellët të dy vendeve. Dhe në postimin e fundit për ditën e parë të këtyre vizitave, Miroslav Lajçak tregon që ka shkëmbyer ide dhe mendime me përfaqësuesit e komunitetit ndërkombëtar në Prishtinë.